Tregtarët ambulantë të tregut industrial në Durrës kanë protestuar ndaj sistemit të ri të taksave, i cili detyron ata të kalojnë në biznes të vogël. Sipas tyre, ky vendim i marrë nga Këshilli Bashkiak i këtij qyteti nuk do të sillte asgjë tjetër veç falimentimit të tyre të sigurt. Taksa për 2014 gati ishte dyfishuar. Gati mbi 80% të njerëzve janë vetëm mbijetojnë. Mirë siç u premtuan që na u tha që do ta ulim taksën që su bë, po të panë të lihemin ato detyrime që kemi pasur për vitin 2013. Kemi kërkuar atë që ka thënë zoti kryeministër që në qoftë se ne do ta marrim qeverinë, taksa e tregut ambulant do vejë në zero. Që na dalin fëmijë dhe na thon, keni punuar? Çfarë përgjigje mund t'u japim neve? Falimentuar jemi tashti, pa e futur atë taksë. Unë si person nuk e përballoj dot. Unë bëj 10.000 lekë xhiro këtu gjithë ditën apo jo? Unë pretendime po, unë jam me para që iki. Sa punojnë këtu jemi 1500 llogaritesh. Kam dikjon aty unë do ta mbell në fakt direkt se unë s'e do mbaj dot. Me takset nuk mbahet, të shtik këto politikanë, kur edhe dirama këtu të hej takset të biznesit zero, biznesit të shtik këtu, po vjen pa e kthe dy fish. Situata është shumë kritike. Unë që po flas, jam gati duke e mbyll. Shumë mund të shkoj një javë 2 dhe unë do ta mbyll. Unë kam gjithë muajin shkurt, po vjen dhe marsi unë kam bë 5 shitje. Çfarë do punoj unë për këtë? Shikojini vetë vendet që janë të mbyllura, dyqanet. Të gjitha po i mbyllin, po i vend çelsin. Unë diskutoj kam as kam bukë në darkë në shtëpi. Ai thotë të ngrej taksën, çfarë do ngrej ai? Tregtarët ambulantë në shenjë proteste kanë bllokuar hyrjen për në tregun industrial, ndërsa kanë paralajmëruar se në rast se nuk anullohet ky vendim, atëherë ata do të ndërmarrin protesta të njëpasnjëshme duke i përshkallëzuar ato.